Në ditën ndërkombëtare të mjedisit, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka publikuar një video në rrjetet sociale, ndërsa shpreh se është hedhur hapi i parë drejt teknologjisë së re, e cila mundëson mbledhjen e mbetjeve me kazan të rinë toksor. Rama shprehet se tani më nuk do të ketë ndotje dhe se nuk do të vandalizohen kazanet, dhe në këtë mënyrë i hapet rrugë ndarjes së mbetjeve në burim.